Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sot në salën 1 tetori në Prishtinë organizuat ceremonia e dorëzim pranimit të softverit të KÇZ-s nga misioni i OSBE-s në Kosovë, si dhe u simulua procesi votimit. Softveri KÇZ-s, i cili është zhvilluar me mbështetjen e OSBE-s, do t'i digitalizojë disa nga operacionet më të rëndësishme zgjedhore, të cilat janë të ndërlidhura drejt për drejt me votuesit, subjektet politike, trupat e menaxhimit të zgjedhjeve dhe vëzhguesit e zgjedhjeve. Për rëndësinë e këtij softveri folën kryetari i KÇZ-s dhe shefi i misionit të OSBE-s në Kosovë. Këtë kohë të zhvillimit të madh të teknologjisë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po bën hapa të konsiderueshëm në digitalizimin e operacioneve zgjedhore. Gjatë këtyre viteve, KÇZ-ja në përmbushje të rolit të vet që buron nga Kushtetuta, ka punuar vazhdimisht për të përballur me sfidat e kohës dhe për të përmirësuar edhe më tej organizimin e zgjedhjeve. Softveri KÇZ-s, i cili është zhvilluar me mbështetjen e OSBE-s në Kosovë, ka për qëllim të avancojë shërbimet e institucionit për votuesit, subjektet politike dhe vëzhguesit të zgjedhjeve. Andaj, në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, shpreh mirënjohjen për OSBE-n dhe ambasadorin Davenport, në ndihmën e dhënë në këtë drejtim që padyshim se do të avancojë edhe më shumë procesin zgjedhor në Republikën e Kosovës si themel për fuqizimin e demokracisë përmes zgjedhjeve. Ekipet përkatëse kanë punuar mjaftë shumë për gjatë gati një viti në përsiguruar që ky software i përmbush kërkesat përkatëse të cilat janë përcaktuar nga KÇZ-ja, dhe dua ta shfrytëzoj këtë rast që të përgëzoj stafin pranë KÇZ-s që në nëndhëheqjen tuaj, zoti Radonjici, kanë punuar me zel dhe kanë edhe natyrisht në mbështetje të zotit Alban Krasniqi dhe Arianit Elshanit, por edhe me sekretariatin, të cilin e falenderojmë shumë për mbështetjen. Banka Qendrore e Kosovës njoftoi se parashikimet sugjerojnë se ekonomia e vendit pritet të rritet më shpejt gjatë vitit 2024. Krejt kjo sipas BÇK-s për shkak të rritjes së të ardhurave reale të disponueshme, fal uljes së inflacionit dhe rritjes së burimeve të financimit. Sipas projeksioneve, ekonomia pritet të rritet me 3.9% gjatë këtij viti. Rritja pritet të mbështetet nga shtimi i konsumit, investimeve dhe eksportit të mallrave dhe shërbimeve. Banka Qendrore njofton se si pas vlerësimeve preliminare të Agjencisë Statistikave të Kosovës, ekonomia ka shënuar rritje prej 5.6% në 3 mujore dhe par të këti viti. Deri në 3 orë janë duke pritur qytetarët për të dalë nga Kosova në pikën kufitare në Merdar. Si pas të dhënave të qendrës kombëtare për menaxhim kufitar të përdicuara pas orës 10, kolona e automjeteve atje është rreth 2 km. Në pikën kufitare në Mutivod, pritjet po zgjasin deri në 90 minuta, ndërkaq që kolona është e gjatë 150 metra. Te dheu i bardh, kolona është 400 metra e pritjet po zgjasin deri në 50 minuta. Policia e Kosovës njofton se po qarkullojnë disa e-maila që po u dërgojnë qytetarve, kinse i përkasin asaj me dokumente dhe informacionet të falsifikuara. Këto dokumente po qarkullojnë të emërtuara si kujdes urdhri zyrtare gjykatare. Policia kërkon nga qytetarët që të mos bien prej këtij mashtrimi, duke sqaruar se është duke hetuar në lidhje me këtë çështje. Njëkohësisht u bët apel atyre që pranojnë e-maila të tillë që të njoftojnë menjëherë policinë. Në dy raste të ndryshme, policia e Kosovës njofton se ka sekuestruar sasi të konsiderueshme të heroinës dhe kokainës, si dhe ka arrestuar dy persona.
Në rastin e parë, në Prishtinë, është arrestuar shtetasi nga Maqedonia e Veriut, të cilët janë konfiskuar 6 paketime me substancë të dyshuar narkotike të llojit heroin në vlerë prej 150.000 euro. E në rastin tjetër, në komunën e Ferizajt, pasi ndaloi një automjet me targa të huaja gjatë kontrollit, brenda një pakoje të cigareve, policia gjeti kokainë në vlerë prej 3.500 euro. Një aksident i rënd trafiku ka ndodhur sot në mëngjes në magistralen Prishtin-Pej në fshatin Jablanic, ku ka mbetur të lënduar 3 persona. Fadil Gashi, zëdhënës i policisë për rajonin e Pejës, duke konfirmuar lajmë për RTK Live, sqaroi se për këtë aksident organet e sigurisë janë njoftuar rreth orës 5 të mëngjesit. Nga 3 të lënduarit, 2 po trajtohen në spitalin e Pejës dhe 1 në QKK, por të gjithë janë jashtë rrezikut për jetë. Një zyrtar i gjendjes civile në komunën e Gjakovës është arrestuar në ndyshimin se kishte pranuar rishfet nga një person në mënyrë që t'ja rregulloj një dokument. Policia njoftoi se rasti ka ndodhur të mërkurën dhe është iniciuar si marrje rishfeti. Një qytetar ka raportuar në organet e rendit se zyrtarit komunal i ka dhënë një shumë të caktuar parash. I dyshuari është arrestuar dhe është dërguar në mbajtje. Kompania Rajonale e Ujësielësit Prishtina njoftoi konsumatorët se është obligueshme të instalohen ujmatësit individual. Kompania deklaron se banorët e ndërtesave kolektive që faturohen me ujmatës të përbashkët duhet të instalojnë ujmatësit individual me qëllim që faturimi të bëhet sa më real. Kompania Ujësielësit rikujton se në rast të rrjedhës së ujit brenda ndërtesës i tërë faturimi u vendoset atyre që kanë ujmatës të përbashkët. Ndërkohë, disa lagje dhe fshatrat të komunës së Prizrenit janë duke u përballur me mungesë të ujit të pishëm. Një ndër shkaqet kryesore mbetet rënja e nivelit të ujit në burime, keqpërdorimet dhe ndërhyrjet e paautorizuara në rrjetin e ujësielësit. Është përkeqësuar furnizimi me ujë banorëve të komunës së Prizrenit pas shumë ditëve me temperatura të larta. Në lagjen më të madhe të kësaj komune, atë Bajram Curri, reduktimet e ujit të pishëm shkojnë deri në nëntor. Në familjen time dhe në lagjen përgjithësi, nuk kemi ujë prej orës 10 deri në ora 7 në mëngjes. Domethënë prej orës 10 në mbrëmje deri në ora 7 në mëngjes. Shqetësimet janë shumë të mëdha, edhe nga familja, edhe nga banorët e lagjes, edhe nga grupeçit të cilët sot janë në pushime, pikërisht janë shqetësuar sepse ata po vinë për pushime dhe ujë nuk po ka. Janë edhe dasmat, janë edhe probleme tjera që shkaktohen në lagje. Mundet edhe ndaj zjarr ose diçka, ujë nuk ka. Rregullisht me ujë të pishëm nuk po furnizohet edhe kopshti me mbi 150 fëmijë kësaj lagje, ndonsa akoma nuk po punon me orar të plot. Shqetësimi i tyre është nëse kjo gjendje do të jetë edhe në muajin shtator. Për momentin mos jemi veç se me orar të shkurtuar, nuk është se jemi duke vrejt dallimin edhe kogja në këtë aspekt, mirë po prej shtatorit ne kemi planin me fillu me orar të plot. Atëherë ka mundësi dhe të kemi vështirësi, sepse kemi pjesën e kuzhinës dhe kemi pjesën e lavanderisë, ku do të thotë kemi nevojë më tepër për furnizim e ujit. Si pas përfaqësuesit të lagjes Pelivan Pula, gjendja është e keqe pasi në këtë lagje janë edhe 3 shkolla të mesme. Për momentin është shumë keqë. Dikun jemi rrëth 9 orë pa ujë. Këtu kemi edhe 3 shkolla edhe një qerdhe. Nëse vazhdojnë në zënë shtatori, besoj që të tjetë shumë keqë për lagjën. Është bi 2530 shtëpi edhe objekte. Po i drejgjojnë e kanë përmëtu se zdo të këtë reduktime, po pa vërshështë asaj, pra reduktimet vazhdojnë. Në një përgjigje elektronike, kryeshefi ekzekutivi i Hidroregjionit Jugor Fadil Berisha sqaron se rritja enorme e konsumit, rënja e nivelit të ujit në burime, ndërprerjet e shpeshta të energjisë elektrike, defektet në rrjet, ndërhyrja e pa autorizuar dhe dëmtimet të ujmledhësave janë arsyet kryesore të gjendjes në teren.
Janë gjetur 5 trupat e personave që konsideroheshin të zhdukur si pasojë fundosjes së jahtit të hënën, jo shumë larg brigjeve të Sicilisë në Itali. Thellësia ku është fundosur jahti ka komplikuar operacionin e kërkim shpëtimit. Trupi i pest është gjetur dje në mbrëmje dhe është nxjerr nga jahti Bajesian, i cili u fundos të hënën jo shumë larg brigjeve të Sicilisë në Itali. Një person ende konsideruhet i zhdukur, derisa sipas zyrtarëve është vetëm çështje kohe derisa të gjendet edhe ai. Kërkimet për gjetjen dhe nxjerrjen e trupit të fundit kanë nisur mëngjesin e së enjtës. Deri tani, nga ana e autoriteteve italiane, nuk është bërë identifikimi zyrtar i viktimave. Operacioni treditor i kërkim shpëtimit është komplikuar nga thellësia ku është fundosur jahti luksoz, si dhe nga gjësendet apo rënojat nga jahti të cilat paraqitnin pengesë për polumbarët. Jahti është fundosur të hënën si pasoj e motit të ligë që ka goditur befasisht zonën ku ndodhe jahti, ndërsa hetimet për të zbuluar shkakun e vërtet po vazhdojnë. Si pas portalit që përcjell lëvizjet e anijeve në det, marintrafik.com, superjahti ishte pozicionuar më pak se 1 kilometër nga hyrja në portin Porticello në bregun verior të Sicilisë. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 13:00. Bashkë, miru pafshim.